Për shëndetje. Gjeka, muj me vazhdu videon. Mre? Gjek ta bojnë subscribe. Mre? E like videon. Mre? A filloj me intro. Gëtë. Tre, dë, një, aksion! Jo, për shëndet për kitve, unë jam Leonia dhe sot do këtu imi një video që ka pëm njëk. Për shëndet për kitve, unë jam Leonia dhe sot do këtu imi një video për du mi apë këtu i qëknina, që mos me pa po mjën për që ka është fjalla. Like videon, subscribe kanalin edhe për 1000 subscribe. Sa mos ju ka pëlqy i kafenis ton studio, sot kene me po studion e Choco Shpies. Kafeneja jon i kam rrinë gati 1000 views edhe do lojkat mira. Edhe kështu që ka dhe vendosa me po Choco Shpies. Amo djem që të është studio e Choco Shpies Kate Asena që përbohen. Kan hi edhe do shqiptar, okej? Okay. Do qika do djem, pidi. Qëto është kam ju kazu ketë rren me rren. Qëto është djem kamera, televizore, saloni i gjeki që rren. Këto ketë rrin, që është pijis. Qëto është kuzhina djem edhe qika. Kuzhina qëto... Tulluvino. Që i tha gjeki ka njerë. Shumë najtë, shumë rralja kanë drejtë. Me shpërret, me kiti kanë bo shumë rralja be djem. Halali koft, aj që e ka kriu, bo, shumë nice. Edhe djem qëto është korridori, ma shumë të që më ka pëlqy, është djem që i ka ndrejt qëto fatës, shumë rral. E kene edhe fatën që shumë rral i ka ndrejt që nuk e di që ka mujta mo halali koft ati ndjallit, që i ka ndrejt. Edhe qëto është dhoma e argjendës. Shina këshu me dhoma e argjendës, paska do të isha një përshtrati vo një radi, do të isha... Edhe këto është kafeteria. Kafeteria që mu me dalë pizë dhome se thonë. Edhe qëto ka doj bizoda gjeki. Po. Nese mu i mja gjeti avë gjojnë avë qesë. Nese jo është nash. Shto që shkujna i këshymi dhoma tjera sekrete si sikina po asë njëherë. Edhe qëto është banjo. Shumë rale pas Andrej që lalë tin lona pak qupa. Okej. Hajde që u me qështu edhe shkujna nalt. Po, para se me shku nalt po hina në taros. Shumë mire kanë dreq edhe ishtë një dhëmë sekrete. Qëtu ishtë një dhëmë sekrete që se kina po kur hiq njët. Një laptop, një lamp, një drit mi thonë. Do një farnëzemi, një kari, do qaj, kapi, tupi. Edhe shkojna në dytin ka që të është. Edhe shkojna që si kina po dhuma të korë. Shumë. Që kjo është dhuma e hamdijës dhe pujtesës. Shumë reali kanë bo. Edhe që të ishtë një dhumë për fëmi. Për hajrushin edhe ata. Një televizion, një shtrat, dy shtrota për fëmi edhe një për beba. Dolme dhume në gjekit dhe... Rëbi dëmëllarit. Që kjo është një shtrat shumë ekstra dhe i kish një super televizar. Hale e këshimi pak qa ho shpinë. Oj, dashnore a jeme a e qëllë! Fërë qëllë! Aja qëllë po! Aja qëllë! Aja qëllë! Djemë se balë këshërëm. Që djemë që kjo është studio. Që kjo djemë është ketë ata studio e Choco Shpies. Nësë ju pëlqen, like, subscribe edhe shimi me video në.